Mirë se dashur të televizionit First Channel, jemi rikthyer sërish me emisionin Valamala Show, ku sot me mua kemi edhe të ftuar, por shpresoj që keni parë edhe njoftimet e mëhershme si në portale, si në televizion, se sot do të fillon nga ora 21, por fatkeqësisht më ashtu patëm një ndërprerje të shkurt të rrymës, kështu që besoj e dini edhe ju se sot ka pas probleme me energji elektrike, nuk e dim se cilat janë shkaqet, por ka pas në gjithë Kosovën, duket se një problem në blokun B. Si do që tjetë, ne sot do t'jemi deri në ora 23, me tëftuar në studio do t'ashtuim për pak, për asyje ta kompensojmë kone humbo që në mori rrima. Dersa me mua sot me temën të cilën e kemi për sonte për tribunalin në Kosovë, është temë cila po diskutohet shumë, ishte edhe në kuvendin e Kosovës, do të miratohet apo jo. Për më gjësish, do të bisedoj me tëftuarit në studio, ku me mua është Fadil Lepaja, analist politik. Fadil, mirë se erdhe në studio të funksionel. Gjithashtu është Faruk Nura, drejtor i Bota Press. Faruk, mirë se erdhe. Faleminderit. Dhe Fatmir Sheholli, analist politik. Fatmir, mirë se erdhe. Mirë se erdhe. Po filloj me Fadil Lepajen. Zotë Lepaja, a duhet të kemë një tribunal ndërkombëtar i cili do t'i zbardh krimet ashtu siç po thuhet ende të pavërtetuar apo t'i verifikoj krimet të bëra nga ushtria shlimtare e Kosovës? Po ndoshta e mirë është që në fakt edhe nuk varet shumë prej nesh kjo çështje, po mjaft e kanë marrë pak me shqetësim, sidomos kom përshtypjen për shqetëson kjo fjala tribunal. Më tepër se sa po truaj gjykat, edhe pse është të njëjta gjë dhe nuk ka çka me u pas si diçka tepër e jashtëzakonshme kjo çështje për opinionin tim. Unë duke pas një besim që motivet e luftës tonë kanë qenë të drejta, që përgjithsisht via politike ushtarake ka qenë domthonë kodër të asaj që ka është e lejume me normat ndërkombëtare, duke qenë një bindun se kuptimin në si tërsi, ushtria ka pas një qasje dhe një sjellje të mirë, nuk e shoh me shqetësim këtë çështje, madje mendoj se askush që është më tepër, do të thosha, i njoftuar, i njohur me procese se si kanë qenë, nuk e shem me shqetësim të madhë këtë çështje, sepse në fund funit, nga proceset e fundit që kemi pasur, për shkak me Uleksin ose me gjykatat përgjithësisht ndërkombëtare, kemi pasur që ata e kanë dorën shumë më të lehtë se gjykatat tona dikur, cilat kanë dënuar shumë herë njerëz të pafajshëm. Ndërkohë që edhe për persona për të cilët edhe shtypje shkruan se janë të fajshëm, gjykata ndërkombëtare heziton me shpallë fajtor, sepse don me dokumentuar çdo gjë. Kështu që unë nuk e shoh, domethënë shqetësuese, jam shumë i bindur që gjykata ndërkombëtare nuk e dënojnë asnjë të pafajshëm. Edhe unë jam shumë i bindur që përgjithsisht struktura UÇK-s është e pafajshme në kuptimin e akuzave që po përfliten nëpër media, të cilat ne pak a shumë ndoshta edhe nuk kemi informacion të mjaftueshëm, po sidoqoftë nuk duken të jenë shqetësuese. Unë jam shumë i bindur që nëse ka pasur ndonjë lëshim eventual, ndonjë shkelje eventuale të normave, qoftë vendore, qoftë ndërkombëtare, që kanë të bojnë me të drejtat e njerëzit, me Përgjithsisht, unë po e them në këtë kontekst, po insistoj që gjykatat, fatmirësisht gjykatat ndërkombëtare, duhen të përballen me faktet forta për të dënuar dikën. E kështu që ne jemi dëshmitarë që njerëz, ish komandant të ushtrisë lirëmtare të Kosovës, ishin në tribunalin e Hagës edhe u kthyen pa ndonjë verdikt do të thosha gjykues, kështu sepse nuk ishte argumente, nuk ishte fakte që ata të shpalleshin fajtor. Kjo na bën të jemi shumë të qetë në kuptimin e panshmërisë të gjykatave.
un personalisht më shumë besoj në gjykata ndërkombëtare se sa në ato vendore aktualisht, duke ditur gjendjen e gjykata që kemi. Për shembull, ne kemi sot kryetar gjykatash, të cilë dikur në kanë dënuar neve për çështje të Republikës, për çështje të kërkesave më normale njerëzore që kemi shtruar dikur, edhe sot ata janë gjykatës së Republikës. Dhe nuk e kanë as pak problem. Ndoshta ai që dikur ka dënuar vetëm për bindje politike, nuk besoj që nuk e ka problem prapë të dënojë. Gjykata ndërkombëtare nuk dënojë njerëz për bindje politike, prandaj në këtë kontekst un jam shumë i relaksuar me këtë çështje, pastaj janë edhe deklaratat e mjaft komandantëve të luftës, janë deklaratat e ndoshta një nga deklaratat e rrolla ku pojtohen edhe me qeverinë, është se edhe ata shohin si mjaft relaksuar shumë këtë çështje dhe unë mendoj që ne vetë duhet i bëjmë hapat që ta institucionalizojmë domthonë këtë çështje, ta fusim rana normave tona edhe për aq sa ajo ka karakter do të thotë edhe kosovar. Të kalem tek zoti Nura, ju jeni drejtor i Botapres, gjithashtu keni qenë edhe pjesëtar i luftës së fundit në Kosovë. Si e shihni ju çështjen e tribunalit dhe pse nuk duhet të gjykohet në Kosovë, nëse ka hapësirë që të ketë njerëz të cilët do gjykohen, ka njerëz që kanë kryer krime, por ne nuk e dimë akoma pasi janë gjitha këto spekulime të shumta dhe pse mos gjykohen ata njerëz në Kosovë, po të bëhet një gjykatë tjetër ndërkombëtare. Si e shihni këtë çështje? Realisht tribunali apo gjykata vetëm tani faktori ndërkombëtar na ka prum para aktit krym dhe ne deshtëm mës deshtëm duhet të aprenojmë këtë fakt. Dhe në mendoj që duhet të krijohet për arsye se në aspektin politik na kushton si shtet për arsye se jemi në rrug proceseve evropiane për integrimin e vendit tonë në institucionet evropiane dhe është një lloj kush i tyre që me çdo kush tentojnë që të jetë ky tribunal dhe të mirret me krime të luftës, siç thuhet. Edhe unë pajtohem me parafolsin tim sepse lufta jonë ka qenë një luftë e drejtë për mbrojtjen e vendit tonë dhe ne nëse kujtojmë për viktimat dhe dëmet që na u kanë shkaktuar neve si popull, e jemi mbi 10.000 civil të vrarë të masakruar dhe u shkriu një tribunal ku janë mirë disa dënime, disa komandant të Serbisë që për mu kanë qenë një strukturë e organizume që ka orë direkt nga shteti dhe asniherë nuk pajtona që ato kanë qenë grupe paramilitare jashtë kontrollës institucionale, ku kanë qenë direkt në kontrolë shtetit dhe nga komandanti suprem me kushtetut Milošević, i cili ka dhënë urdhën për shpastrimin tonë etnik. Dhe këtë që faktori ndërkombëtar po na imponon neve, unë e shoh pak a shumë edhe një dështim të gjyqësisë tonë, e cila nuk po arrin me u konsolidu, nuk po arrin me tregu seriozitet në proceset gjyqësore, cili do le tjetë dhe shunë dhe shaj tjetëri, ne jemi të barabartë para ligjit, do këtë të thojnë gjithë. Pse mësë gjykohen në Kosovë? Pse mësë gjykohen në Kosovë, arsyeja vetme është dhe unë do t'jam shumë i drejtë për drejtë, sepse faktorin ndërkombëtar ka provu që proceset gjyqësore në Kosovë kanë qenë dëshmitar, puna dëshmitarve të mbrojtëm, vetë presioni i tyre dhe ata tentojnë që një dhomë të jetë jashtë Kosovës për arsye të mbrojtjeve dëshmitarve, të rujtjeve të argumenteve më mirë ashtu si që e mendojnë dhe dojnë t'ja hapi një rol më të veçantë. Kjo është arsye se shembull ministri jonë i drejtësisë thotë ne kështu, mirë po, ne kemë njerëz që nuk janë dënum dhe janë taratisun. Dhe shteti jonë nuk ka fuqi për me implementu vendimet e gjykatës. Kem kryetar shumë të komunave, që li do
që tjetë. Dhe nuk e respekton. Dhe kjo është ajo që faktori ndërkombëtar e ka qitë këtë dhe të këtë një gjyqë. Zoti Shëholli, si është komentuar në mediat serbe çështja e tribunalit për krime të luftës UÇK-së në Kosovë? Nuk ka dallim, po them kështu të madh, mes medjave serbe dhe medjave në Kosovë. Bile, më i me thonë kështu që vrull dhe flak po i dhonë ma shumë na këtu se ata atje për çështje të themelimi gjykate speciale apo dhëmës veçanta apo tribunalis, nuk ka ende një emër të përveçëm kështu që kështu do të quhet. Unë nuk besoj që do të quhet tribunal për arsye se letra e zonjës Ashton dërguar parlamentarëve europian nuk e pohon fjalën tribunal. Kush e ka lexuar letrën në shef që nuk është ashtu, është një gjykatë speciale. Ndërsa natyrisht që ne të gjithë duhet ta kuptojmë që Serbia me gojë hapur i pret gjitha këto koncepte, po ajo që mua më ka çuditë në këtë rast është që Kosova është i vetmi shtet prej ish shteteve në ish Jugosllavi ku themelohet një gjykatë speciale apo si duhet tash nuk e dim tribunal, masi po i referohem kështu. Nuk e kam definuar. Po e themi që themelohet jashtë, pretendohet themelohet jashtë një pjesë e saj jashtë Kosovës. Për shembull, Serbia nuk e keni kështu. Serbia ka një gjykatë të vetën, e cila në vend në veti ka dënuar njerëz për ata që ka pas akuza, e ka pas pretendime të ndryshme. Gjithashtu e kjellën në Kroacië, në Bosnië, në Sloveni nuk ka pas fare. Pra ndaj kjo është një qështje që në ka ndodhë edhe nuk është shaj e mirë. Dhe nëse kjo qështje, si po flitë, do të shkon 5 vite, do të mirën 5 vite me këtë qështje, atëheret gjitha këto pretendimet tona për integrime europiane, për pjesëmarrje në NATO edhe për shumë qështje tjera të cilat do të vinë rënd ditës, dhe do të kemë probleme shumë serioze në këto aspekte, për arsye se top temë, jo vetëm mediat serbe, por edhe në mediat europiane dhe botërore, do të jetë çështja e këtij tribunali dhe njerëzve që do të jenë pjesë e mundësive të ngritjes akuzave tyre. Sot në bota presë ne kemi domthonjë një pjesë të raportit të Dick Martit, ku i përnë njerëzit me emna dhe mbi emna, dhe pse jo bashkë me emna, mbi emna ka me iniciale ndryshme, por ne që jetojmë Kosovë i njofëm gjitha ta, dhe mediat serbe kanë marë edhe e japin me emna dhe mbi emna komplet njerëzit, fillu e pej kryeministrit, thasë që prej Gjavit Halitit e pastaj shumë të tjerëve të cilët janë pjesë ati i raporti. Nuk e dija a e kanë ledzu njerëzit komplet këtë raportin e Dick Martit, a e kogja i gjonësht, nuk është ka bajegi, është një skript e mirë, dhe nëse ledzojmë me vëmendje edhe shofëm mes reshtav shumë gjona, ajo që për mua është qështje shumë endijeshme, është si ka orë dherit e këj muhabet. Pse Dick Marti ja ka fillu mu marë me këtë punë? Këto është qështje se kjo është akti kryim, tash na nuk kemë ku të shkojmë më tutje. Dhe gjithashtu du t'i referohemi dhe deklaratave të gjithë liderve tonë, përveç hezitimi që ka posë kryeministrin fillim, sepse e ka posë një valitje të deklaratave tina duke filluar në vitin 2011, duke i quhe porosit Dick Martit që ta merë një avokat shumë të fuqishëm, pastaj ka thonë që kjo është një shkencë fantastike kjo puna e këti raportit Dick Martit, dhe kemi para 2-3 ditë në Euronews ku thotë që ka qenë shumë largë prej vijave të luftës. Këto e jënë nesër dhe të si dëshmi mund të mirën në shumë qështje këto deklarata që ipën, në këtë formë. Pra ndaj njeriu duhet të kemi qështje të cilat theksohën në njërë sakt, për arsye se Hashim Thaçi është i përmendur në raportin e Dick Martit. Ndërsa se kjo do të përdoret për Serbisë edhe në këtë pjesën të ashe dialogu dhe cila do të vazhdojnë dialogu Prishtinë, Beograd, apo Kosovë, Serbi, edhe kjo do të pretendohet kështë që të përdoret për qështje Serbi ashtu si që ajo e din të përdoret këto momente caktume. Zotë Lepoja, a
është pavësia gjyqësorit kosovar, që mos gjykohen krimet në Kosovë jashtë saj, apo ndikimi politik, si që se ke dhe zotin Nura më herët tha se ka shumë ndikimet ndryshme, po i them politike, apo është në një famyre si që kemi pasur shumë herë gjykatat e politizuar. Fillimisht, do të shëndërlidhë pak në atë që tha atë mire më herët. Që vetë kam qenë dikur pjesë e procesit gjyqësor, në fakt kam qenë i akuzuar nga gjykatës kosovar, shqiptar, cilët nuk pajtuashin me kërkesat tona politike aso kohë, që këshin të bojnë me statusin e Republikës për Kosovë. Dhe si shtash më herët edhe ende janë gjykatës. Kur e dëgjoja prokurorin, unë kam qenë mjaft i ri aso kohë, edhe mendoja me vete se tash nuk mund të shpëtoj për pushkatimit. Pastaj, kur e dëgjoj avokatin tim, herën e parë ka qenë Indjeri Bajram Kelmendi, avokatë dhe thosha me vete se tash përshkojnë shpesë, se jam krejti të moni larë nga ato akuzën, në kuptimin dëgjorë, se në kuptimin moralin edhe politikës kësha dilema farën. Edhe në fund, vjen të një trup gjykuës, që cili e jep një verdikt, edhe aja së kojë është gjyqë politikë edhe patë marrë dëmonë vendimet cilat i patë marrë edhe na patë dënuar për kërkesa politike mua për shumë me 11 vite, disa me 15, disa me ma pak. Po duhet të them që nuk duhet të merem i te për me akuzat e dikë marrë. Vetë vetive, sepse ato janë vetëm akuza, në fakt ato janë vetëm dëshime. Të hedhura në letër, është kryua një ekipi cili është të umarë me jetime. Dhe pas jetime, ngritet një akt akuzë dhe në basë të së akt akuzë, bëhet një proces gjyqësor, një renon akuzën, të renon është mbrojtja dhe fatlumnisht gjithë ta që po akuzohen kanë pare mjaft me marë dhe avokat ndërkomtar, kështu që nuk kemi pse shqetësohemi shumë për këtë çështje. Unë edhe më herët thash që unë jam shumë besoj në ndershmërinë e gjykatave ndërkombëtare shumë më tepër se në ndershmërinë e gjykatave tona. E ndoshta për me dalë të pyetja juaj e më hershme është ndoshta kjo është një nga arsyet pse gjonat zhvillohen jashtë. Për një ndershmëri të procesit do të thosha unë. Pastaj, vetë konflikti jonë me sërbet, lufta jonë me sërbet, për dike ka qenë luftën mes dy shteteve, mes dy popive, ka posë karakter ndërkomtarë, ndërsa sërbet insistojnë që ka posë karakter të mërënshë. Edhe për ata kanë formuar një gjykatë tyne speciale që s'ka karakter ndërkomtarë, sepse ata mendojnë që faktori ndërkomtarë s'ka që alipë aty se në qeshtje të mërënshme të Sërbisë. Ne mendojmë që këto nuk e në qeshtje të mërënshme të Sërbisë, Azvest Kosovës, edhe një patronat, një ndërhyrje, një arbitraj, do të tësha ndërkomtarë në këtë drejtim për neve është gjithmonë i mirëse ardhër. Sepse në fund të funit, prapë po e them, unë mbrom, apo për mbrom është e dëgjova intervistin e Zotit Vučić, që tash është kryeministër i arshëm i Serbisë, është një intervist shumë e ndershme, e një advetari që dënë venin e vetë edhe që me ndonë venin e vetë me këthyrë ka Evropa apletësisht edhe që dëshirën me shqiptartë me i pastruat gjonat kuptimin që bashkë me si dy popuj të jenë fëqit mirë edhe në Evropën e ershme. Kështu që unë mendoj që ne nuk duhet të shikojmë me tronditje krejtë këtë qështje, duhet të pranojmë me një, ashtu si që kemi pranuar ndihme ndërkomtare në formën e bombardimeve, në formën e ndërhyrjes ushtarake, në formën e largimit një fuqie ushtarako-policore, cilin ne fatkeqësisht nuk kishëm fuqie me largue vetë. Ashtu duhet të pranojmë edhe arbitrajin e tyne, ashtu duhet të pranojmë edhe një përbalje me akuzat, të kujtë do qofshin ato në kuadrë të normave ndërkomtare, edhe në kuadër të strukturave gjyqësore ndërkombëtare, cilat unë besoj plotësisht, edhe pikrisht një
ndershmëria e institucioneve evropiane dhe perëndimore është ajo që një nga pikat kryesore që më tërheq me do të thotë edhe mua dhe shumicën e popullit këtij vendi që të kemi atë orientim, pra atë orientim qytetërues ka perëndimi. Do ikim pak me marketing, po të kthyer më pas për të vazhduar bisedën me studion. I cili gjendet në rrugën Agim Ramadani, saktësisht e Xhamia Madhe, sjell edhe koleksionin më të ri vjesh dimër 2013. Nëse dëshironi të ndiheni mirë dhe të dukeni bukur, mos hezitoni, vizitojeni butikun In Love. Delta Finance, qendra numër 1 në Zvicër për kredi dhe hipoteka. Jemi të shpejt, korrekt dhe diskret. Kredi për blerje, ndërtim ose rinovim të shtëpis. Kredi për vetura, kredi për pushime. Tek ne kredia është e sigurt dhe me kushte të volitshme. Për 10.000 frank, paguan një kamat duke filluar nga 630 frank në vit. Delta ju ofron siguri dhe sukses në jetë. Shpejt, korrekt dhe diskret. Delta Finance. She's my best friend. Apo mendoni për dasmën? Hare, hare, at, at, me këdeshës, li, li. Êshtë koha për të menduar ne për ju. Zo, zë, këdat, këdat, mëshe, mëshe, li Israel. Li Israel. The ceremony will be beautiful. Sepse ti e princesha dhe e princi. I think you're probably nervous if you're not sure. Por për alla jote, mëriton tjetë realizimi më i bukur i jetës tuaj. Gati? Erdhi momenti yt. First Channel, kësaj radhe më ëndrrën tuaj televizive. Profesionalizëm deri në maksimum. Zërim profesional televiziv. Gjerime me 8 kamera plus krani. Për çmim? Çka bë çmimin? Çmimin e caktoni vet ju, juve shtirni. Kush rën i dek nuna. Oricum Group, ekskluzivisht sjell firmat më kualitative europiane. Ofron produkte për ngroje qendrore, si kaldaja me dru naft dhe pelet, bojlera të kombinuar me 5 vite garancion, gypa, aloplast, kolektor e të tjerë. Produkte për ujësjellës nga firma Sanipec dhe George Fisher me 30 vite garancion, si dhe MEPA me risin e saj, fontanat për WC me 10 vite garancion. Produkte për kanalizim nga firma Geberit dhe Valsir. Ne ju bëjmë ofertën, jeni ju ata që bëni zgjedhjen. Tashmë me objektin e ri modern tek Izhito Prometi Gjakov. Partneri juaj për cilësi. Aga si shërbeti omel, si amoret. Ti shpia drillë dhe kallët veni. Jo më mirë nuk ka kësi seni. Tonat mirë, ti kom veti. Jëm produkti këti shtetin. Me arana, në autobana, blejsa du se kejti kona. Kësajt e mëgjën pa shas qatë non. Numër një gjithë ko me kon. Ti më të mirë në shiove. Jëm prej kënej prodhim Kosove. Ka dhe drejta për të pëlqen. Lyp ku du se më kish do vene. Do në shmon kur të provane. Ma me ku gjë nuk këm dronic.
Ndërmarja tregtare Leonida me qendër në Prishtinë bën shpërndarjen e aparatave, të kafes dhe të pijeve në gjithë territorin e Kosovës. Numrat kontaktues 044-555-003 dhe 049-555-003. Lulishtja Labi. Ka të gjitha llojet e luleve, drunjve, bredhave për interjer dhe eksterjer. Sjell pranverën në shtëpinë tuaj. Lulishtja Labi me adresë në magistralen Prishtinë-Perizaj. Kuzhina elegante. Me stil dhe karakter. Estetik dhe funksionalitet. Me mekanizma të përsosur nga Blum. Kuzhina moderne familjare. 5 vjet garanci. Luxury in your home. Dashëm i kthyer sërish në studio pas blogut të marketingut për të vazhduar bisedën me të ftuarit në studion e emisionit Panorama Show. Vazhdojmë me zotin Sholli. Zoti Sholli tha se duhet ta marrim shumë seriozisht këtë çështje, raportin e Dick Martit. Aty është Valvitra edhe emri kryeminist Hashim Fashi, vegës i shumë, ndërsa unë desha të pyese, a ka bërë krime ushtria shtetërore e Kosovës? Në cilat krime do të thirrë këtë tribunal? Shtetëtore e Kosovës do ta tregon fund verdikti i atij tribunali. Unë si shqiptar dhe si pjesë e kombes shqiptare kisha pas qef edhe në mënyrë absolute që të na dalë një çështje e tillë. Por që ta dim të vërtetën për hir të shumë çështjeve tjera dhe dëbrezave edhe të kaluam, po edhe në të ardhmen ne duhet ta dim edhe të jemi të sinqert ndaj vetvetes parë dhe ndaj gjithë tjerëve që edhe nëse ka bërë dikush krime, nuk ka mund bën krime në emën të ushtrisë lirimtare të Kosovës apo në emën të çdo institucioni që ka pas Republika e Kosovës edhe para viteve 90-ta dhe ato do të jenë krime individuale të individëve të caktuar sepse vetë emri ushtrisë lirimtare të Kosovës i referohet në çlirimit prej diçkafe në këtë moment edhe sa i përket çështjeve të asaj që kemi lexuar dhe që i kemi tash në mediume dhe në mundësi të referimit tyne ne tash në media, mund të them që kjo është punë shumë serioze, nuk është punë e vogël, pavarësisht që dikush don ndoshta me e zvoglu këtë çështje apo me jo keni vërejt që prej momentit kur ka filluar kjo çështje të bëhet e madhe, kështu po them në këtë jargonin popullor, kemi pas një farë hezitimi me krisht kryeministit tashi që të deli pari, si pari i këti vene, me e thonë ate që është dashtë me thonë që e tha par dje apo dje, që ne dohet të pranohemi, të pranohemi gjykatën speciale apo tribunalin. Do më honë, qështja e hezitimit të bënë të bashkësia ndërkombëtare dhe të ata që ne i quajmë vazhdimisht partner ndërkombëtar, miq të mëdhenj, që me dyshu në vullnetin tënë për diçka që po flitet. Pastaj, e kemi pas deklaratën e
ambasadores amerikane Jacobson vazhdimisht jo një herë, po disa herë që duhet të pranohet kjo punë dhe të fillojmë sa më shpejt me këtë çështje. Ne kemi ardhur tash e tha, më duket do të nura para aktit kryem, po na tash kemi ardhur para aktit kryem shumë sene. E para, ne hall nuk kemi të 17-ën, domthon kuvend ose do të më miratuar se ta miraton Këshilli i Sigurimit. Pastaj kjo zgjedhje jena domthon në situatë e kje mandatin e Uleksit, gjithashtu që duhet të dhe nëse i kthehemi Emanuel dhe i shohim disa deklarata të kryeministit Thaçi, po edhe të disa politikajve të kryesisht Partisë Demokratike të Kosovës, në fillim kur e kanë marrë pushtetin vitin 2007, edhe i shohim sot çështën situatat, un besoj se s'kishim pas nevojë asgjë të komentojmë se vetëm fjalitë e ty ne komentojnë mjaftueshëm në çfarë situate e kanë sjell Kosovën. Çfarë situatë? Situatë jashtëzakonisht shumë të vështirë. Edhe ata janë bosi një farë lloj hibridi i caktuar, i cili e ka gry këtë shoqëni kosovare përmrena për shumë çështje. I tha disa momente, më duket që zoti Nura i tha që ka nik kryetar komunash, pastaj ka njerëz dënuar që janë në latisje etj etj. Tribunali nuk po form, nuk është kjo çështje e tribunalit për ato çështje pse po formohet. Tribunali ka një çështje krejt tjetër. Këtu bëhet fjalë për krime të luftës. Këtu s'ka të bëj pse kryetari i komunës ka çani ku tu ik prej burgut ose ky i Ferizajt nuk po shkon në burg i dënuam ose pse janë disa djemë që janë dënuam me 15 vite, 20 vite, nuk e di ka sa janë dënuam 5-6 që janë domthonë që në rrati dikun, disa janë burgosin se e di unë, për këta tribunali nuk formua tribunali. Tribunali është duke u formua, po kjo gjykatë speciale egzaktisht duke u referuar raportet Dick Martin. Dhe Dick Martin në atë raport, cilin e ka marrë zoti Williamson dhe ka holumtu tash e 3 vite, edhe deklarata e Clint Williamsonit është që ka çështje shumë serioze. Kështu e thot. Domthonë na nëse do të më besojë dikujt, atëherë do t'i besojmë njerëzve që të mirët me këto çështje. E na thirrme shumë herë dhe vazhdimisht që ne i besojmë Amerikës, ai është një amerikan, një prokuror shumë i shtuar që ka qenë edhe në Bosnjë Hercegovinë, edhe në shumë vende të tjera dhe ka treguar rezultate të jashtëzakonshme. Dhe ne do të ballafaqohemi një herë për gjithmonë me realitetin e krijuar. A ka bu krime Hashim Thaçja, s'ka bu krime Hashim Thaçja, a ka bu krime ata që përmenën atu. Kjo është çështje e lëndës e cila do të jetë përballë Clint Williamsonit. Kush do të qoftë në atë tribunal, para do të ngritën akt akuza, se na nuk e dimë a do të ngritën apo jo. Të kalojmë te zoti Nura jo si një luftëtar, po don. Në fakt ju kemi ftuar si drejtor të Botapresit, por keni qenë edhe pjesë e luftës. Si keni reaguar reagimet e para, do të thotë kur ka ardhë deri tek akti krim, si shtot ju. Vetëm për dim se është një akt i krim. Qëfar luftë e bërë ju që kërë? Realisht jo, mi. Unë nuk ndihem mirë si luftëtar, sepse e thash edhe maherët e për përseris. Lufta e ushtrisë lirimtare dhe gjdo ushtari është kone drejt dhe është kone mbrojtje të pragu të shpijes, si që e ka përdëndësu me mija herë i ndjeri presidenti Rugova. Dhe, tasht, une nuk dhim mirë, ato shaj tha, zuti Sheulli, une e patë në kontekstin asoj që pa afsia e gjyqësorit ton, ka bon që ta përshpejton këtë, ose të nabje para oktit kry, ose po dhe një këtonë mos besim, ndaj gjykotave... Ndaj gjykotave tona, zutri, nuk është në qështje, edhe ne kemi mujtë, të kryojnë një gjykatë vetë Kosova. Është pa afsi e gjyqësisë dhe e qeverisë Hashim Thaçit që dy mandate i cili thot askush mbi ligjin dhe për çdo ditë e shke ligjin. Këto thash vajkun. E, mu pikrisht, kjo qeverisje, kjo menaxhim i dopt, i qeverisës, ne e dim sa kompetenca ka Ministria e Drejtësisë dhe qeveria jo. Po e dim edhe mundësien dhe faktorin politik tonin, që për hirë qështje madhore,
të integrimit vendit, që Kosova tjetë një shtet, ma ndryshe si që e raportoj, edhe mediat e Beogradit, edhe kujshit tot, sepse ne nuk i kemi kufi as Zvicrën, as Amerikën, as Gjermoni, por ne kufizomi me shtetet slave që gjithmonë na kanë marrë trojet tona, gjithmonë na i kanë imponu luftën, ne nuk e kemi njësë luftën. Me minqurin më të madhe, presidenti njëherë e shmongi, se këto dhe të dërë këtë gjoki, kryesor, për shpërbërin e Jugoslavisë, deri sa u munduat që të kemë aliat, si që tha, dhe të lepoja. Ne luftën e fitum, me aliat, me superfuqin, kryesore, ushtarake, politike, ekonomike, Amerike. A e kretë në regullë, kjo po këtu po formu tribunali o burë, në kjo që e këna luftu, shliru, shqyër zotit, kretë është në regullë. Por, a e ta ka pru, sa unë e kuptova, kjo për po thëtë, a këna mujtë, na dhe para këti aktit krymë, qka është dosh mu bo? Na u këndesht me gjyku, nëse Nura ka bon krime, me gjyku në Kosovë, gjykata e Kosovës, prej hierarkisë më të lartë, e deri te më i vogli. Jo me lidh para dite edhe me zgjidh mas dite. Cili ndush komandant në tjet. Dhe kjo është ajo që faktori ndërkombëtar e ka marrë seriozisht dhe na ka prum para oktit kryp. Sa duhet të kemi besim të faktori ndërkombëtar duke u bazuar në proceset e fundit? Në dhe të kishin procesin rastin Limaj, rastin Haredina, kishin shumë procesin dhe si se dyshimta e rigjykim, i cili nuk është ndëgju ndë njëherë. Që këmë të nëzit lepo? Sa duhet kemë besim në aty? Thatë se duhet të besojmë, duhet të kemë besim. A mund tjetë dhe kjo një qështi politike? Nëse më lehen pak me shprejt, pak edhe mos pajtim edhe me Zotin Shëvullë. Në fakt nuk thash se kjo nuk është një qështi seriose. Në thash se nuk është një qështi, nuk e shohë si shqetsuasi. Unë sa po e shohë, kryeministri i këti vendi të është shumë seriosisht e ka marrë këtë çështje. A i ka dhonë disa deklarata mjaftë forta këto ditë, një nga ato është që asë në listën zgjedhore të partisë të ti, nuk do tjetë asë një kandidat që është nërhetime. Kjo është, do të pajtoni, që është një deklarat shumë e fuqishme. Zotin Marti njëherë pa deklaruar se kjo këtë akuzë nuk ka të bëj me kryeministrin e vendit, por nëse me gjithat e delë se ka elemente për të ngritur një këtë akuzë, dhe ti unë jam shumë i bindun që ajë nuk do të koritet, po do të veproj si kështë e vepruar pikrisht Zotin Haradinaj, do të japë dërheqje me bindjen se do të dalë krejtësisht i pafajshëm ashtu edhe si që ka deklaruar se ajë s'ka posë në një rojtë veçantë luftë, e ka qenë largë vijave të luftës edhe do të dali pastër nga gjitha akuzat, kjo do të ishte mirë edhe për te personalisht, për familjen e ti, por dhe për vendin të. Kështu që unë mendoj që është definitivisht një çështje shumë serioze, është mirë që qeveria Kosovës po kooperon me faktorin ndërkombëtar që kjo gjykatë legalizohet, edhe të gjithë me gjasë, unë besoj që duhet këndhonë edhe garancione që të gjithë ata që do të kërkohen nga gjykata, do të paraqiten në gjykatë në kohën e duhur, edhe do të kooperojnë me faktorin ndërkombëtar, do të thotë për me e konstatue fajsin ose pa fajsin eventuale të apostrofuarve në këtë rast. Unë edhe maherët ka 3-4 vite që nuk jam pajtuar atëherë me mënyrën si qeveria ju pa të qasë dosis marti. Atëherë vërtet ishte një qasë jo serioze me akuza, me kundra akuza, me ad hominem klasik, ku përpiqeshin që këtu akuza mos me u diskutuosit të tila, po me u përbalt vetë figura e një prokurorit serios, si që është Zoti Marti. Për shambull, dhe ma vonë që ishte edhe eurodeputet, po ma vonë edhe bashkësia ndërkombëtare, po edhe struktura tona i morën seriosisht të qështje, edhe
Të gjithë janë të interesuar për fshi, besoj, shumë jam shumë bindur edhe vetë kryeministrin që këto çështje të sqarohen definitivisht, se pas këtyre akuzave publike për opinionin ndërkombëtar është e nevojshme të jepet një vendim gjykate, qoftë për të qenë i fajshëm, qoftë për të qenë i pafajshëm. Zoti Lepoja, lidhur me atë pyetjen e juaj, nëse më lejon. Sa i përket asaj se sa unë besoj në gjykatat vendore, edhe pse e thash më herët, prapë ja u bëj një pyetje juve, besoni që ndonjë gjykatë vendore do të ishte në gjendje të dënoj disa personalitete, nëse edhe nëse ka argumente. Unë nuk besoj. Po ashtu, ata prap nuk do të ishin gjendje, as të alirojnë diken nëse nuk kanë argumente, dhe nëse marrin do një diktat nga dikush tjetër. Kështu që unë mendoj që është fati joni, kjo ndërhyrje e bashkësisë ndërkombëtare, po aq e rëndësishme do të thosh aso edhe ajo kur ndërhyjnë me aviacion, sepse në fund funit tash më ashtu si u vendos në teren, ushtarakisht, liria e Kosovës ashtu do të edhe në teren ligjor, do të vendosen shumë gjëra. Tribunali... Vesh një... Po, po. Zoti Lepoja, thatë më herët që ka gjykatës prokurorë që ju kanë dënuar dhe juve edhe që sot janë në institucione të gjyqësisë të Republikës Kosovë. Nduket kështu e thata, po? Po, kjo është vërtet. Dhe, po si është e mundën pra atë njëtit njerëz, juve ju kanë dënuar me vite të tëra bërgë, edhe sot nuk guxojnë me dënuar, se kështu po e kuptojnë, që nuk kanë guxim me dënuar, dikon për krime që janë të vërteta, juve kanë dënuar për bindje politike, kurse këta, nëse gjinët për diçka që është e vërtet, nuk guxon me dënu. Ku, ai njëti person është, ju ka dënuar, kurse këta nuk po guxoj ka me dënu. Ku problemi tash këtu? Ndoshta po jetosh me mua që kam arsye të kem dyshimet e mia në dëshmërinë e tyre. Unë nuk kam qenë asnjëherë hakmarrës në këtë drejtim, asnjëherë nuk kam kërkuar, madje edhe me juve kemi qenë nom të kundërta. Një kohë gjatë, edhe para lufte, ju e dini, edhe pse jem fqinj me në kuptimin teritorial kështu, vim nga i njëti vend, por unë mendoj që me gjithatë disa personalitete që në karierën e tyre profesionale, kanë pasë shimet këse natyre, nuk ka lëshim më i madhë për një gjykatë se sa t'jabë dënime politike. Sepse një gjykatë duhet të dënojë në bazë ligjit, një gjykatë duhet të dënojë në bazë ndërgjegjes vetë, edhe unë mendoj që fatkeqësisht ata nuk e kanë bërë këtë, sepse nëse e kanë bërë këtë, përse atëherë ata kanë pranuar që më vonë të punojnë si gjykatës Republikës Kosovës, për cilën ne jemi angazhuar, por kjo nuk është tema e qasit se mund të tingëlloj si hakmarrë, se çka nuk do të kisha dëshiruar tjetër ashtu, unë ndihem fitimtar, sepse vizioni që kemi pasë ne atëherë si 20 vjeqarë, mas një kohë gjatë është pranuar edhe nga ta që në kanë dënuar, në kanë gjykuar, por unë besoj që nuk besoj që sistemi jo në gjyqësorë në mënyrën se si është përzidhër nga kjo klasë politike, mund të jetë e panshme në gjykim dhe mendoj që ndërhyrja edhe arbitrajë, faktorën ndërkombëtarë në këtë rast është i domosdoshëm për një verdikt të drejtë dhe besoj që vetëm ata mund të japin një verdikt lirues, do të thosha, vetëm ata mund të shpallin një pafajësit besueshme para faktorëve. Zotë Lepoja, cili është roli i gjykatës ndërkombëtare të Hagës? Ende e ka mandatin dhe në fund vitit. Pse nuk e dhan këta verdiktin atër? Po, shikoni, ajo është një gjykatë e cila është formuar pas një lufte që është zhvilluar në territorin e Jugosllavisë. Ishin edhe pjesëtarë të GJK-s, ishte Ramushi, Fatmiri, ata kanë dhënë verdiktin e vetë. Kuptimin ligjor, ata në shpallë të pafajshëm në mungesë të provëve. Dhe më dhënë akt akuza, e cila është ngritë ndaj tyre, është hedhur poshtë si e pa argumentuar, si e pa fakte, e pa mbulume me fakte. Ta është e vërteta, ne duhet të kuptojmë një gjohë, që e vërteta, edhe një verdikti një gjykate mund t'jenë dy gjora krejtë ndryshme. Por ne duhet gjithmonë të nisemi nga ajo që një gjykate e japë një verdikt edhe ajo e ka fuqinë e vetë dheri sa të mos
këtë fakte ose argumente të reja dhe për ndryshe nëse ne nuk e pranojmë një verdikt një gjykate legale ndërkombëtare, atëherë këto gjëra vetëm do të vazhdojnë si një konflikt i pashuar për cilit nuk ka dobi askush. Kështu që unë për mua ata që janë liruar nga gjykata ndërkombëtare në Hagë, ata janë të pafajshëm. Nëse dikush ka prova, domthonë tjera, dhe nuk i ka dorëzuar post vetën qof, të shprehë me gjuhën popullore dhe... Zoti Sheholli, derisa t'ju pyesë, gjykata ndërkombëtare Hagës ka mandatin e saj deri në fund të këtij viti. Dhe është gjykata themeluar për krimet e luftës në Jugosllavi, ku ishim edhe ne pjesë e kësaj lufte. Apo degradon në farë mënyrë, do të thotë, rolin dhe luftën e UÇK-s, themelimi i një tribunali të tillë, do të thotë, vetëm për çështjen e krimeve të UÇK-s, do të thotë, për arsye se pse këto krime nuk po dënohen apo nuk po mirën këto akuza, se jo krime, se ende nuk e dim sa janë krima jo, këto akuza dhe të gjykohen apo të hulumtohen nga gjykata ndërkombëtare e Hagës. Gjykata ndërkombëtare është ajo, gjykata ndërkombëtare kjo. Pse do të thotë mirë tash ekstra themi ashtu një gjykat vetëm me UÇK. Ta kuptojmë, e tham më herët po çe po reprezentojnë ky tribunal po formohet, kjo gjykatë speciale po formohet për duke referuar raportet dikmartë. Për këtë çështje është. Pastaj hulumtimi që është bërë prej Williamsonit, nuk ka mujt gjykata ndërkombëtare e Hagës për ish Jugosllavi më marrë me këtë çështje. E para, sepse kjo ka ndodhur shumë vonë, domthonë shumë vonë, është vitin 2010-2011, edhe dikush ka dashur më animuar pak këtu. Kush nuk e di, domthonë se mos të jem pjesë ky raport, mos të jetë pjesë e gjykatës ndërkombëtare të Hagës, është shumë na vërtet. Ne sot e kemë deklaratën e kryeministrit të Hollandës, i cili ja kishte vesh dërguar një letër para se të vijë këtu në emision e dëgjova diku në radio që i thotë përgatitet ato ku i kena po në Hagë pak më ndryshe tash. Domthonë itinerare apo diunë do çështje të tjera. Unë harrova vetëm me thonë edhe një çështje që në raport të Dick Martit dhe në hetimet e Williamsonit është edhe zoti prokuror i UÇK-s që e kena po në televizion ka dalë për një rast, nuk e di për çka kam blerim kuqin, apo nuk e di për çka që ka honë, unë e kam dhënë urdhën me myt, me vra, e tani u shpëtu, edhe ajo është pjesë e hetimeve të Williamsonit. Një prokuror i UÇK-s, sepse jenë marr edhe disa deklarata të disa personaliteteve të shquara të Kosovës që kanë qenë dëshmitarë në procesin e Fatmir Limajt në Hagë. Ka qenë edhe zoti Jakub Krasniqi, një prej atyne, dhe një pjesë e deklaratës të zotit Krasniqi në Hagë është pjesë e hetimeve që Williamsoni ka marrë, se i thëtë disa gjona zoti Krasniqi ato që janë pak shumë diskutabile për shumë çështje që në të ardhmen janë disa pyetje dhe përgjigje me gjykatësin dhe me prokurorin. Dhe prej atyut kanë fillu disa çështje me Omar, për shembull, është një prej çështjeve kur e pyesin kush jeni kon ju që me vranë njerëz. Kështu ka qenë pyetja, ja ka bërë pyetja prokurori Krasniqi, ai thotë shtopi i përgjithshëm. Edhe shtopi i përgjithshëm e ka postat një prokuror të vetën. Këtë janë këto tani sene për hulumtim që i ka marrë dhe i bën dikush tash në bazë, a ke pas në letër, në kuna ke pas diçka. Dhe dallimin mes të kësaj për çka po e flasim dhe forcave të armatosura të Republikës Kosovës, FARC-ut, është diametralisht shumë i fuqishëm. Për arsye se Ministria Mbrojtjes e si institucion në kuadër të Republikës Kosovës, po thonë para lufte, të asaj qeverisë në ekzil që konë, i ka pas do rregulla shumë strikte se ka pas njerëz profesionist mrena. Njerëz që i kanë ditë të gjona shumë mirë, edhe e kanë pas një farë lloj rregullorie, disa çështje pse e kanë ditë që nesër mundet më marrë dikush me këto çështje. Kurse ne nuk kemi po, sot kemi eskivimet njerëzve a u konë antari shtabit përgjithshëm apo nuk u konë antari shtabit përgjithshëm të ushtrisë lirimtare të Kosovës. Kemi hezitim të vetë kryeministit cili thotë që më konë larg vijave të luftës. Këto nuk janë fjalë pa lidhje që po i thotë dikush publikisht. Pavarësisht
dikush dëshillon me minimizu apo jo. Kjo është fjalë e kryeministrit e një drejtori politik të ushtrisë ndërtimtare të Kosovës që thotë un jam kon shumë larg vijave të luftës, kurse ne që na kon gazetare tjerë që e kena po jo në vijat luftës, por çatu konaj. Ti nuk mund na merr rajt popullin kështu. Domthon duhet me kallëzuar të vërtetën, edhe do të më pas në farë lloj burnie thonë pillopet atë. Kështu që me kallëzuar sanat ku kofaje, ku skofaje, se smurët me met një popull, domthon peng i shumë çështjeve për të cilat dikush kofaj. Duhet me konë pak ma specifik në këtë qështje, se asë një gjukatës nuk e pyut me qëllim të kesh një këdo kushin ju që këni vra njerës. Sepse ushtrit formohen për me vra forcen, me shkatrua forcen e gjallë të armikut. Nuk e thash kështu, kushin ju ka qenë për personat caktum. Pes specifikojnë nëse mlem. Aja thot, bashashtu? Është fjala dhe thot ushtrit formohen për me shkatrua forcën e gjallë dhe teknikën luftarake të armikut. E kuptuash? Ushtria nuk formohet kohë lufte për me lavrua tokën, po formohet për me shkatrua forcën e gjallë edhe teknikën e armikut. A dhe blerim kusi? Ushtria mle tash se për specifikojnë nëse mle. Blerim kusi nuk u konë? Mle. Tash nëse pyetja në këtë rast, pyetja ka posë të bëj kushje në ju, farë forëse, bo cilëve ligje. Po pa i gjukatë. Keni vepru. Edhe po të kështë e thonë, dikush po të kështë e dalë nama të ushtrisë cilëmtohet Kosovës, më thonë, ne kemi pas një gjukatë. I kemi respektu normat ndërkomtare. E kemi zonë filon fistekun në teritor tonë të punua për ushtrinë armike. Nuk kemi pas kushte caktume. Gjukata jonë, ja ka mundësua një mbrojtje qëfar kërkohet me norma ndërkomtarë dhe ka marrë verdiktin për përshkatim dikoj, atëherë gjykata ndërkomtarë nuk ka punë aty. Kjo ka të bëj me civil. Kjo ka të bëj me shtetarë, me politikan, me njerët të cilët nuk janë forcë armatosën, nuk janë në fuqie cilat rrezikon të ju drejtë për drejtë. Atëherë, vërtet duhet me dhonë llogari kush se as kush nuk ka drejt të bëjë një gjotë t'ilë, as një ushtëri e regullët nuk e bëjë një gjotë t'ilë. Ma dje dhe ushtarin e armikut, kure zënë gjallë, je i obliguëm, një alizuat të drejtët e veta, je i obliguëm me shunë burg, je i obliguëm do të thotë me trajtua si rëpt lufte, eksiston konvent e veçant për të qështje. Pa dhe na jem dëshmitar që njëri ka dollë publikisht dhe ka honë në kumbro njëri, bre se më ka honë dikush, dhe më honë, mirë është me o thonë senëve e emnin që shë kanë. Tjetër, këtu borë për të është një raport edhe një hullumtim për trafikim të organeve. Do të me i thonë këtu senë se kështu jënë nuk mundet me konë nëjushe. Këtu është thuhet një rjetë në dërkomtar për trafikim të organe. Unë ku pas rrasë edhe me zotin Shajf Muja me full personalisht kështu. Edhe e këm pyët, a është e mëndshme. Pe kreshtë të dolem të ajo pyët esenciale që kjo s'ka të bërë me krimet të luftë. Edhe e thotë kjo është një shkencë fantastike. Kjo është krim ordinerë. Kjo është grupe kriminale të cilat e shfrytëzojnë luftrat edhe bojnë trekti të fitimurse. Nëse dikush nga një strukturë organizume ushtarake ka qenë implikuar në këtë qështë, kjo duhet të dokumentuat dhe kjo është krim ordinerë, s'ka të bëjmë me krimet luftës. Po jo pra. Pra ndaj një gjykatë si ajo Hagës nuk merët drejt për drejt me to. Këta nëse ka ndodhë diska e tilë që nuk do të dojat prejudikoj, kjo do të ishte një krim i rëndë, do të ishte krim i organizuam i cilë është fritëzën situatën e luftës, në qdoj luft, unë jam i bindu në që ka diska t'ilë, po nëse është implikuar udhëheqja e një organizatë ushtarake, kjo është qështje kej tjetër. Kjo është qështje kej tjetër. A të pja thëtë pretendime për krime të UÇK-s, kështu për thëtë, e këto është taj problemi. Këto në do të ndonë individin nga... Nga organizatë. Nga organizata. UÇK-ja është organizatë, ne e kemë thonë edhe maherët, unë personalisht... Unë personalisht... Pse të thirët atë një tribunal për krimet luftës bërë nga UÇK? Pse? Pse përshë një të UÇK e në këtë asë? Sepse njerës jënë thirë në emën të UÇK-s. Jënë thirë me emër, me mbjemër, me pozicione. Unë, Emanuel,
kam qenë i mobilizum në Laprok, në Tiran, Ministrisë Mbrojtjes, ku e kumë nënshkru regulorën, ku drejtët e mija, gjitha, prej skuadrës deri te komandonti jonë që u konë Ministrë Mbrojtjes. Jo është regula që e thashme, këto ka dhe jenë i ndjeri komandant Saliqeki, 100 herë ka potencu. Përgjësit e luftës jenë mas moje, mas luftës, ku ne do të konsolidohemi si shtetë, edhe unë si pjestor, edhe si qytetari që në vendit. Unë e jam për mu zbordh, kush do që të kërë, po individ, po jo mu përfshin komplet nocioni edhe jo mu një los lufta e ushtrisë lirimtare. Se këtë nuk ja lejoj as kujt, sepse lufta ushtrisë lirimtare është lufte drejt. Dhe nocioni i ushtrisë lirimtare përfundon me përfundimin e luftës. Pra atë quhet luft e ushtrisë lirimtare. Jo forca armatosër e Republikës Kosovës, FARC, si që u thonë. Ne, se kjo, do në thotë, do një deklarata dhe e ishkrye ministrit atëheshëm, do në thotë që nuk ka pos, ka pos. Kush jo, ka pos, kërë ministrë, ka pos, ka pos. Po rranë, shkurët e Shqipë, në të bëllorë që. Sa ju konë inspektim të na 100 herë, më falë se po, se i ka thonë, nuk kom drejtë, unë jem një ndërë, ata, i ka thonë e përori ju e maj lartë, kolonel Elbica, në argumentit më të mira të argumentushme. Por, po jarë bukoshi, o tutet pja ti, o pi ti, nuk e digin, la? Pa ju konë inspektim, unë jem konë i rështim dhe dita. Inspektim dhe brigodër tona. Cila është asyja dhe pekujnë e mutut, bë i madhë që na do të liromi nga këto, edhe mëstutmi, nëse nura ka bon këto, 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 e bojt me shnet, po jo komplet shamëll brigada, sepse nuk u kone përfshim. Mirë, më shkallojnë për teme, vetëm me diçka të deshtë atë pësë. Friga është njerëzore, tash edhe në qoftë zëvendës kryeministri aktual, po edhe interesi është njerëzore, po edhe kërë patëm fjallën të zotëriju Suarekës, edhe nëse kanë rruë deklaratë për shkak të frikës, edhe kjo është njerëzore, ose nëse kanë rruë deklaratë për shkak të interesit, edhe kjo është njerëzore, por gjykata me gjitha të duhet bazuat në deklaratë. Nëse a i thotë, nëse a i, nëse zoti Kuqi thotë, së më ka ngucë as kush, nuk kam qenë një rezikua mas njëherë, atëherë as një gjykatë nuk mundet me me ndërhyjnë këtë qështje. Ka një legje cili ka dhe një denim edhe për gënjeshtra, apo për gënjeshtra ti. Tash, me zate, deklarata Zotit Kuqin këtë rast është mëse besueshme, tash. Oshtë të vërtet si duket që e ka unë deklarata ndryshme në kohë ndryshme. Për mërë, duela i prokurori, a tha unë e këmë dhonë urdhen me përshkatu kështu ka qenë qaj prokurori që ka qenë një shtabit përgjeshme u QK-së. Aje ka dojnë televizion dhe ka kështë, kjo është deklaratet i publike që ka thonë kështu, për Blerim Kuqin, ta në kjo është ka i 30 ditë burg najti, se zdo është me fulla, kënë kështu. Po, më krishtë atë do dhe shumë marë. Kjo kalën do shtënë dhe qka te, për të funet. Këto e në buni mozaiki, malë. Ushtritë është e lejuashme në do shtë atë zikojnë pjesëtorë të vetë për dezertime, për që është e dryshme. E vazhdueshme ilegales, pjesë e vazhdueshme e shumë kontributeve të jashtë zakonshme, edhe në shtrisë të rimtarët të Kosovës, edhe mas luftës, dhe ne duhet tjemi... Ti njërë se këpër në të dosë. Ne, po e që një këmë një mua dhe juve shumë në të punë. Vjekua që e në dhe të. Do më honë, ne i dim sa njerëz jenë vra për shemë në zonë operative të Lapit. Ne i dim. Kjo është e njohë në botënisht. A u vrapë se u konë i etiketurëm si spioni dikoj, apo që ka punu në sigurim shtetënor, apo që ka bu të gjaret me sërbë, këto sene dihen, dhe këto sene dikur, nuk e nga gudzohë me i thonë, po që po vjen dita, me i thonë, edhe dikush, këto avesh përdu me lidhë me këtë punën e raportet dikmarët, dikush që ka gudzohë të shku ka folë, edhe aja ka filluë, se aje thëtë, unë e kam shumë mitë shqiptarë, kështu e thëtë, dikë marëti. Kështu ka thonë. Dhe thëtë, unë e nuk kam kurgjë kunder ushtrisë lirimtare të Kosovës, por kam mitë shqiptarë, cilët kanë ardhë dhe kanë folë me muë, dhe cilët thëtë, kur nuk do të qitë që janë pasi s'ka posë besim të malë
për shkak dëshmive, do më ona i ka dhe dëshmi. Që po betohem kështu, bashkë ashtu, me dolaj me folë, nuk i ka ditë cenët. Diku ka fillu. Dhe kjo tash është ka edhe Williamsoni për thëtë që është shumë serioze, po e thëtë edhe Jan Cliffe, ambasadori britanez, para 50 dite që është. Mëse merë në këtë punë bashkë që shumë është serioze, këto po mbojnë mua me mendu që këtë punë është shumë serioze. Po është serioze, definitive, po nuk është qetësuese. Edhe jo, po unë të s'kem nevojë më shqetësuar, por është shumë lumtur. Është shumë fakt që na lumturon që faktori ndërkombëtar si një faktor i besueshëm ka marrë këtë çështje në dorë, edhe do të mbas normave ndërkombëtare do të gjykoj se si që dini gjithë, këtu mes nesh ka natë politike, ka mëspajtime politike, ka natë personale, ka gjelozi personale, edhe kështu që një faktor i panëshëm është shumë e mirëse ardhën me dhonë një verdikt në ndërkomtar. Para me ndoni për shumë para zgjedhjeve, po të kështë e fuqi për shumë qeveria, me je krejtë kundërshtarëte me qunë të venit, edhe me fitu të zgjedhje. E ke pas një kolumnet mirë të përpunën e F20. Qështja tribunalit, dhe në thotë, ku, zëti Shollet e Shqipës, një të në kodë, dhe në thotë, kema shumë krime, kema koma njerës të pa gjetër, dhe në thotë, në cilët një të herë kërkujnë, dhe kush për i gjukon krimet në Serbi? A duhet bëtë edhe një gjukat për krime e luftës në Serbi, apo janë taft vetë ata të gjukojnë krimet e luftës? A dhe që kam la përshtype gjithashtu që një zyre e kësaj gjukate, apo këti tribunali që performohet për Kosovën, po qilë këdhen Beograd. Na nuk kena, në për ata e thash pare që është për herët parë Kosova, në këtë këto republikat e ishë Jugoslavisë, edhe ato krahina socialista, autonome që në konë në kodër të Jugoslavisë, është i vetëmi vend që për i ndodhë këmë muhabet. Dhe onë, një zyre do tjetë edhe në Beograd, e këti tribunali. Për punë të pagjeturve, a ke pyetja kjo? Unë e mura vetëm si shemë të dhe që ka ende, dhe në thotë shumë gjëra para se të vijet deri të këtë tribunal. Jo, ka shumë gjëra se të pagjeturit jenë ka edhe Shqipëra. Nëse mirëm me një grupë të vogël civile, sa civile atër u vronë në Kosovë, së të pyetja, kush po mirë? Keqë për shamull që me këtë ligjin për veterant, qeveria e lëshoj një rast të mirë dhe parlamenti me bo një farë pajtimi kombëtar të pranua realitetin ashtu si që ka qenë, ende me këtë legjë faktikisht vazhdoj ajo aj konflikti. Që besa o thëlluve. Vazhdoj aj konflikti edhe mos pajtimet e hershme. Vetë faktit se disa nga pjestarët e strukturave të që e mashtu të farku të ashtu inkorporu në qeveri, nuk do të thotë se ka ndryshua realiteti i gjonave, veç në lulegjoni deklaratat e vetë u qëkëse dhe kuptoni që u që kërë në atë kohë nuk ka shku e komunikata kunder diçkoj që s'ka egzistu. Po ka shku deklarata për një struktur që ka egzistu dhe për cilën kanë thonë që nuk duhet me egzistu. Dhe më dhonë, po të mos kishtë e egzistu, se do të kishtë asë komunikat. Nuk do të kishtë asë thirje, mos shkoni me këtë formacion ose me këtë fond, po hajdi me këtë fond. Dhe të këtojnë gjona cilat qeveria dhe kuvendi ka pos rast me i vune një kapel, gjitha dhe me bo një farpajtimi, një farafrimi ndërqytetarë të ne. Pastaj, kjo gjykatë ndërkombëtare është një rast i mirë që dhe raportet sërbo-shqiptare me u pastruar. Ne nuk mund të shkojmë në Evropë si dy ujqër që janë ndërsymë kunder njoni tjetërit që asë nuk do t'i pranojnë sërbët, asë nuk do t'na pranojnë njerë. Sepse bashkësia ndërkombëtare, bashkësia evropiane dëshiron me pas në radhë të veta dy vende, dy popuj që bashkëpunojnë mes veti. Edhe ne duhet të fillojmë me atë filozofin që disa vende e kanë kuptuar më herët dhe po përpiqen me aplikuar zero armiqësi me fqinjt. Për shembull, Turqia ka një nga orientime strategjike, ka zero armiqësi me fqinjt dhe ka filluar të orientohet ka zhvillimi, ka ekonomia dhe ka arrit ku. Kështu po e shohë edhe të zoti Vučić Spoku nga deklarata e interviste e tim për Deutsche Welle në gjuhën Shqipe, që e po të rast me dëgjuhë dhe të ditë funit. Kështu mendoj që edhe ne duhet veprojmë zero armiqësi me gjithë fqinjt, të hapëm kufit në gjitha onë, të afillojmë një
një qeveri se cila nuk do të mendoj veç qysh me harxhu sa më shpejt porët e privatizimit ose porët e buxhetit, po do të mendoj se si me investu ato porë në zhvillim. Sepse vetëm bizniset janë ato që krijojnë vlera të reja edhe hapin perspektivë për njerëz. Vetëm punësimi hap perspektivë për njerëz. Punësimi mbi bazë reale, jo punësimi me bënë në katër punëtor për një vend pune, vetëm sa për me zgjidh probleme sociale dhe me harxhu buxhetin e mos me kriju kurrë të re. Unë mendoj që në këtë kontekst kjo qeveri si është ka dështuar fatkeqësisht, ka dështuar në afrimin ndërqytetar, ka dështuar në një pajtim të vërtetë të sinqert me fqinjt, qoftë të akuzu ata që kanë bo krime reale, këtë rast sërbët, ma shumë ka bo propagandë dhe ma shumë ka folë se sa që ka bo akt akuza reale për krime konkrete. Qoftë në gjykatat e Serbisë, qoftë në gjykatat e ndërkombëtare. Dhe po ashtu, nuk ka bo shumë pak në zbardhën e fatit të atyre që ju i përmend më herët të zbukurve që janë një fakt real i cili do të hapet para nesh në çdo tavolinë të bisedimeve në të ardhmen. Deshta të kthejmë pak tek zoti Nura, u përmend, dolëm nga tema, vetëm tani u përmend edhe ligji i veteranëve. Si po aty u këtë ligjin ku në fakt formë ndao, gjithashtu e përmend edhe më herët deklarata thotë se ka qenë një rrënë me këtë fjalë, thotë zoti të ish-krye ministrit të atëhershëm. Fadilja thash njerëzore, më tutë, edhe me hesht nuk është njerëzore para një faktit historik. Na i takojmë, kretë kemë posë amblemen u që kë, asë kush nuk e ka posë farkë, asë unë, që jë mobilizu direkt ministri, para ministrit, që u kona me të krasni që, masë vrasis të i ka ardhë Halil Bica, që nuk ardhë për qilës, po u ditë me legjitim, me zyre, me gjitha reglët normal që është asë nga qeveria, dhe kjo është konë prejkës. është konë prejkës e Emanuel se realisht ata gjithë kënë konë ushtorë. Dhe ato ndarjet jenë bo ndarje për përfitime politike. Dhe neve gabimet po na kushtojnë me vite e me vite. Se në atë ku ka pos pjesë dhe njerës që ende pa mërë mirë kohë e lufta, e kanë mendu se kush ka më bo kryetar edhe kush ka me jek ato e kush këto. Dhe ata i din mas mirë të përgjetë, për unë flasë si një i pjestarë që mobilizu në Ministrinë të Mbrojtjes, dhe gjitha dokumentet dhe gjitha shkresat janë dhe gjitha argumentet janë. Është më i thirën për me full, Bujar Bukushi, që ka qenë kryeministër, e thashë ma erë ka ardhë në inspektim, 100 herë, edhe na i dim, dhe tashtë Fadilje tha, ne nuk kem kërku lemosh, asë nuk kërkojmë lemosh. Ne kërkojmë trajtim të barabartë, të gjithve, si Agim Ramadani, si ajë tjetëri që është vra në Drenicë, si ajë në të pikë, si këtë. Tashtë, na nuk kemi peshore me matë luftën e së cilit për njëve, a ka bonura ma shumë luftë, apo ajë tjetëri. Ato jenë merita që historia do t'jepë. Edhe do t'i asë. Këtu ka posë aqë emocione gjatë përfundimit luftës, sa që njerës, komandonta me emra, kanë shkru libra për veti për më bon komandonta dhe për më bon general. E kër i kanë kopë gjykota, ndërkomtare, që për do të Fadili, i ka ra pishmon me lerë, ka thonë unë asë më konë komandant, asë më konë në ushtëri shlirimtare, asë këmë vra kërkan, asë këmë bo kërgjo. Ti e ke butu libren për me përfitu për luftën, për luftës. Dhe tashtë, ne jemi një situatë shumë të fështirë, sepse mu për më dhemë koncepti. Unë nuk përdu mu barazu ku Serbia mi ka vra 10.000 mas pakti civil dhe halosët nona të në lypin para udhëzve tonë, përgjigje, dhe kërkojnë që të bojnë pra që janë faktorin ndërkombëtar, mi aftëthy eshnat e thëmijë vetë në Kosovë, dhe na mirëmi me
çështje shumë pa lidhje, me thonë kështu popullorshe. Kush dhe bim para oktit krym dhe as 100 serb civil. S'po thëmë që s'ka pos gabime, nuk jenë vërë në Kosovë, dhe a i përdo më barazu muhe, me thonë, krime ka bo ushtria e Serbijës, krime ka bo ushtria Kosovës që është kriju vetë vetiu për me mbrojt progën e shpjes vetë. Ndërsa në pjesën institucionale, ato nuk është konë foj i hershëm që nuk është respektu marveshja. Dhe nuk është asë, se dështa nuk ishar në një situatë tjilë. Asë shtobi përgjithshëm, e asë komandante caktum dhe asë ne përgjithsi si ushtarë. Po ishmi konë sëtë ma krenarë dhe ma të hopën edhe ndaj gjithë gjykatës, letë bënë ulëmtime. Ne si jemi fundit një popël që kemë bënë krime. Ne jemi një popël pa gjdasë që e kemë deshë venin tonë, e dojmë edhe ne unë nuk përdu që mu etiku para faktorin ndërkumtarë. Si një popël që është punu mjaft me vite, për më kriju një imazh i këti poplit më na jetë ato... Ato ndasit kanë egzistu qysh si para... Mirë po, është punu me vite më na jetë ato shkana i ka pasi Serbia, jë njerëz përbinsh, jë njerëz me bishte, në kretë ke mordë... Të përqarët pak ndështë është një sëmgavetja, për arsyu se i dim ato politikat si që kanë qenë politikat televizjes, pasaj politikat Lisë Demokratikët Kosovës, ato përqarët me zveti kanë orë, shkak ndështë adhe deri tek ligje i fundit, i cili undës. Ishtë adalë të Zotë Sholli, Zotë Lepoja tha më erë se keni pas disa nga dosjet me hërët në durë të juve. Cilat kanë qenë dhe në thëtë deri në momentin e fundit qëndrimet e pushtetit atëhershëm, dhe si e kanë jotë, e kanë jotë vetëm si u që kë, apo edhe atëherë janë jotë si dy pjesë parë do që? Fadilje tha këto atë në kështu ma shumë në sarkazm, për arsikë se është... Edhe nuk deshë atë thëmë që ti hapëm dosjet... E kërjoj një farë atmosferet mirë, që kur të pim kafe, ka flasin për dosje, unë këm qenë të ju mësafirë dhe edhe në shumë emis televizionet tjera dhe këm thonë që këm qenë pjesë e sigurimi shtetënore të Kosovës në vitin 89-93, edhe në vitin 93, dhe në vitin 93, i kom dihmue atëherë e vetëmja lëvizje ka qenë Lidha Demokratike e Kosovës. Janë njerëzit gjallë, të cilët, disa kanë vdekë, disa janë gjallë, cilëve prej ati vene ju kom një mu për me mujtë mi ditë që ka po ndodhë dhe kënë e kanë mrena, që ka po bo, që po marrojë. Si, kënë e kanë mrena. Njerëz... Mrenda LDK-s po me ndonë cilë të... Po ka posta dhe mrena LDK-s, se mrena, dhe mon njërë se sigurimi shtetënor i Kosovës, unë e thëmë kështu se i Kosovës ka qenë, nuk ka qenë, unë në Prishtinë këmë qenë këtu, ka posta të gjitha drejtorit e veçanta me cila të morë, edhe aty prej 80% këna qenë shqiptarë, punëtorë, është e vërtet që Sërbi ka qenë, Malazaz ka qenë, dhe mon shefi i... sigurimi shtetënorë të Kosovës në të kohë, unë këmë qenë pjesë analitikës, në analitikë unë i thojnë truni i shërbimit, edhe atu i ndërë të gjitha informacionet e ndryshme që kush ka thonë, që ka thonë, do më honë, unë një lomë sakja kështu që është e juve. Këtu dhe të ka, unë edhe dosja Fadile Pajs, cilë unë në këmë ledzue, do më honë edhe ta në kodër të, po mas që është këtu, po thëmë se ka posë edhe dosja shumë njerëzve tjerë, dosjen më voluminoze që ka posë Ibrahim Rugova, sepse ka posë aktivitetet më të madhe në marrë me ta shumë, edhe pikrish duke e në dosjen e Fadilit tash me konë Serbia burë që është nuk oheq, ata ishtë dosht me dhona të dosje, edhe me po Fadili mirë në kodër dosjes tina me këka nejt, që ka bo, edhe kush ka mujtë me i ditë dhe primet e tina, në kodrët një shëshni, e se kjo nuk ka posë në shëshni shki, po me nejë sërba tu, po e në konë njerës cilët dikush ka shkua, ka folë, po e mora këto, ka posë edhe shumë tjerë. Pa i një njohër ju ma herët gjatë saj kua si gëndas? Jo, na i plopit dytë, po kë, une gjithmonë e këmë posë kështu i dollë për arsye se kjo është maj vjetër se one, pak, se e dëshëm tonë që me di shka po mirët, por kur së të këna ditë me që po mirët? Se kem ditë, kjo është ajo, po qështë e adosjeve, do shta kishë me qenë mirë, me kondë njerës tjerë këtu, edhe me kondë njerës tjerë këtu, nuk deshta se ka posë dosje edhe, pastaj
gjatos luftës, dhe në thëtë, keni cekë në disa ambicion, dhe se dhe bëdhe se keni dhe një ndim, njështë dhe për njështë modë, dhe shtisë klim të atë Kosovës. Po, ta thëni pikrës cila ka qenë e ndimat se cilë një keni ufruve. E këmë ndimua njështë që ka qenë... Keni qenë gazetari televizionit Prishtinës. Që thojnë, dhe më honë, ata tash po dalin dhe po thojnë, ahon kryet u shtrisë të atë Kosovës, unë nuk këmë ditë qëfar funksionës kanë. Dhe, dhe më honë, unë e këmë pasë më burje, që po mu e me ndihmue aty në burrave. Domthon ka njerëz që kanë qenë shërbim të informativ të Kosovës që po i thonë, ka njerëz që kanë qenë sigurim të dhëut dhe për mua kanë gjetë njëjtët. Sikur këta të Forkut, sikur të UÇK-s, me ato mundësi të mia sa kum pas për me ju ndihmue, unë ju kum dërguar informacione çka e kanë kërkuar ata prej meje. Dhe unë besoj se ato informacione që ju kum dërguar aty ne edhe në vitin 89, edhe 90, edhe 91, edhe 92, edhe 93, po edhe 98, 99, mas 99, edhe 2000, edhe 2003. E kanë pos... Dhe pëtësek, pëtësek vitët ti, për din ti ndimën dhe cënë e ka bërë Fatmiri? Na i na njëftu mas luftë me Fatmiri. Kështu, këna na e për herë të porë. Pa, pa, kështu është. Edhe më së bëhë këtë punë të modhe, që është një pulajme, edhe në këta Muhammedi kështë kur falojme, se kjo është krejtë e dhe, edhe që për thëmë hoptës, nuk kështë... Jo, nuk e thash në atë aspekt, dhe thë që të tregoni parasit. Jo, mërë në pulajme të i dhe, kjo është temë, kjo është temë. Jo, nuk është temë, edhe këta nuk janë, dhe në thëtë. Jo, nuk janë këta njerëz me cilët ti duhet me bëjbur, do burra, pa kështu... Nuk për bëllafaqë, Ja, të shdojnë la unë për teve, të vete për dozje. Jo, jo, dollëm nga tema, thash, pa më prasysh, dhe në thot, gjatë diskutimi, dhe në thot, u cekon si nga Fadili, si nga Farukë, dhe sa qëra, dhe sa qëshë, dhe tjeshtë, dhe është interes, edhe i shikuzër, që të dinë paka shumë. Pa më reqë, unë jam i hapë njërë absolutë, me tregu krejtë, për qka, dhe në gjdo moment, qka ka posë dhe për ato dosje që unë e këm po, a këm po bajegjë shumë në sektorët analitikës. Keni ndimuar shikon? Shërbimin informativ të Kosovës, tjeshtë, me dokumentacionës. Po që si këmë një muë, pa ajo është ajo konë shërbim komptarë, që shë mësë me një muë. Për muë, o konë knatësi e veçanë me mujtë me një muë edhe atyne, po si, në njërë absolutë, edhe sot me më kërku këtatë. Unë mendoj që zbanë me ngushtu një. Jo, vetëm, nuk po ngushtu më së parë. Jo, është edhe tema tjetër. Janë qështje të cilat edhe janë përvendë. Jo, jo, edhe gjithë kush, kur e sheh arsyën minimua kombit, dhe minimua. Detyrat e minimua e kënë pak ma specifike, se kë, do më honë njeri u jetën në petku në tratarit në shtani kohët gjatë, për kur mas vdes tani mu ditë kër shukon, po unë e spodua me vdekë mos mi ditë kër kush. Po pikrish që është arsyja të në thë që edhe... Po jo, e din, ka njës kush e din. Për dere sa i kini cekë... Familia, presidentit rrugova, e di këto punë kretë, dhe nuk kam nevojnë e më Për këtu e që dëmonë, a i ka dit, i din familia tina, i din edhe do burra tjerë që një konë rej Ibrahim Rëgovës, e që besa, unë edhe me hashim thashe një mëzatet, këmë fërin në fotografue, dëmonë edhe me shumë komandonët atjerë, i një shumë, Ramiz Ladrovcin, Daud Haradinajn, nuk ka njeri, dëmonë që nuk kena komunikim bile ma shumë me ta se me ty, edhe nuk, dëmonë, diska ka këtu, tek është këfar komunikimi, kështu, diska kena bo, që dikush të japon cin me najt me ta. Prandaj, qëka këna bohë, qëka këna marruë, për qëfar veprime shë janë konë, veprimet e mija, nëse dënë mi ditë këto, dhe më honë për i shërbimit në informativ të Kosovës, ose të tjerëve, ka qenë që ti kryojmë mundësit sërve që ti pranojnë institucionet e Republikës Kosovës. Dhe në këtë qasje, duke posë parasuj që unë kam mardhonjet mira, nuk i kam rajta sërbë, duke më honë që këta burra e në qëtu, urnë në një edhe në kryu njerës që kam pranua institucionet e Republikës Kosovës, në shëtë pjesë e kurse këtu. Kë ka qenë një loj, një prej obligimeve? Zoti Lepoja, të këthejmë sërish të këtema, dhe në dhe tribunali, Zoti Shove, thamë herët se po mirët vetëm me raport në dikë matë. Ndërsa që tri vite po hullumtohet lidhje me këtë, dhe parëshirë dikun edhe 5 vite, dhe në dhe të mirët kohë që të mirët me këtë këtë këtë. Kanal, ashtë të themë, do një linje cila do të vazhdoj të izbarë dhe kënimet e pas luftës. Kush duhet mirë të thjesht? Di, so, në muna veç mjë adhonë mendimin të amë personal për këtë qështje, do të shëvulli me gjosë në posë kësoj që a tha, dheri tash është më informu, sidomos për raportin e dikë mortë, cilin nuk e kam ledhuar.
për posa asaj që është pasyruar në përmedia. Unë jam i prirur me besu asaj që është publike në këtë rast, edhe asaj që ka del për kanaleve zyrtare, sepse mediat e ndryshme, personalitetet e ndryshme politike, e shfrytëzojnë shpesher këtë për qërim hesopësh edhe në politike edhe në fusha tjera, kështu që unë kam rezervat e mija dhe më ndaj deklaratave ndryshme në drejtim. Si do qoftë është fakt që kjo, dhe më ndër, kjo raport ekziston, ai raport është legal, është porosi për një institucioni prestigjios evropian, edhe në bazë të raporti për shkak seriozitetit të tij është ndërtuar kjo ekipi i cili është tu marrë me hetime, po është shumë prestigjios, si që përmene dhe Zotë Shaulli. Kështu që prej krejt, kur prapa një punë që ndrojë institucione kaq serioze, unë presë që kjo të marrë zhvendimet e veta dhe të taket një përmbyllje të vetën, qëfare dhe qoftë. Unë personalisht shpresoj që këtë ekip në fund funit të rezultoj me një pafajsi për ato krime që janë makabre, që janë të të mërshme, kuptimi njerëzor, por cilat në fund funit janë krime cilat e përcjellin çdo luftë. Unë po dalë diçka e tillë se ka ekzistuar, unë shumë shpresoj që të mos ketë zyrtar të ushtrisë të implikuar për interesa personale. Ekziston një dallim shumë i madh, edhe këto po duhet me potencu, ekziston një dallim shumë i madh nëse X personi është implikuar në diçka për përfitime personale. Ka kriju një grup kriminal mrena në institucioni ushtarak, si që ka qenë ushtria cilimtare Kosovës. Apo me gjithë këtë ka bo me djeni të udheqës politiko ushtarake. Kjo kishte me qenë, kishte me marrë mlejët e përfundoj për me evitu kështë të time. Jo vetëm deshën dërhyrë thëtë mos të shpresoj mos të kemi emra dënë zëtë e zyrtare. Pikrisht emre kërë ministrit është në raport. Unë më tërkon po flasë për verdikti përfundimtar. Ju po flasë një për një raport, i cili raport ka shërbyrë vetëm për me nëzit hetimet. Hetimet është duke i bo një ekip shumë serios, pra që sa jam djeni nga mediat, edhe unë shpresoj që puna do tjetë shumë serioze, shumë profesionale në këtë drejtim, edhe pikrisht u bazu në këte, unë shumë shpresoj që verdikti përfundimtar në raport me ushtrinë cilimtare të Kosovës do tjetë shumë i knatëshëm për neve. Në raport me ushtrinë si organizatë ushtaraku politike, qëfar dhe ka qenë ushtria cilimtare të Kosovës. Pastaj, nëse për mua nuk është as pak shqetësuese nëse konstatuat një fakt edhe në raportet në ndërkomtarë nuk do tjetë shqetësuese, nëse konstatuat se gjatë asaj lufte ka pas kriminel ndryshme që kanë bo krime ndryshme, qoftë grupe, qoftë individ, cilë të kanë punua për interesat veta, për gjep të vetin, themi ashtu edhe ata meritojnë me i trajtuat si kriminel edhe me i edhon verdiktin që jep një gjukat e ndryshme si që është një gjukat ndërkomtarë. Unë jam i prirur të besoj në ndryshmërin edhe Tribunalit Hagës, sepse Tribunali Hagës e dënoj kreju në ushtaraku politikë të Serbisë. Edhe, po ashtu nuk pranoj të dënoj, të dënoj dy komandant të ushtrisë gjerimtarë të Kosovës, sepse nuk ishte fakte. Ashtë që është e tjetërës, kur të ulemi pasoj tribune privatisht e të pim qajat themi, po unë kam dëgjuar edhe unë e besoj. Kjo që ka besën ti edhe unë është keqësht irrelevante në... Do t'i pëndështaj, do t'jetë verdikti fundit, do t'i përcetaj gjëra. Për paraksoj edhe, kjo është njerëzore që gjithë në e shpresojmë që nuk ka pas diska të tilë kuptimin e organizuam, sepse kjo vërtet do t'a dëmton të imazhin e ushtrisht, po të dëshmoj që filon komandante, filon asim me një grup të ti, me uniformat ushtrisht, me dijen e dikuj, që u dhesh politikisht ose ushtarakisht atë organizat, ka borë veprimet të tila. Kjo do të kishte implikime të të mërshme
pasohet të të mërshme për imazhin e vetë, madje edhe vetë luftës. Por un jam shumë i bindur që diçka e tillë nuk ka ekzistuar, edhe pse nuk mund ta përjashtoj personalisht nuk mund ta përjashtoj që ka pas grupe kriminale, sepse çdo luftë ka ata qenë të luftës, si quhen, të cilët merren me kufoma, të merren me bizniset e të mërshme që i sjellë çdo luftë, prandaj edhe janë të kësia luftrat, edhe nuk i don askush. Zoti Nura, deshet ju pyes, kim pas krime dhe pas lukte, si do mos të shënjestër kanë qenë nga Lidhja Demokratike i Kosovës, mos të cikën tashme e masa vrasi, por edhe par lukte së është rasti i ministrit të mbrojtjes asaj kuve. Në thruaj se si patëm dhe deklarata se do të zbulohen, do t'ipe në emra, do t'ipe në gëzëmi. Si e shifni, kush duhet t'i zbuloj këto krime dhe këto vrasi? Unë mendoj që do të ishte mirë t'i zbulojmë ne, shqiptartë, Kosovës, institucionet e Kosovës, gjykatat e Kosovës. Vrasja e ministrit mbrojtjes, kolonel Ahmet Krasniqit, nuk ka qenë spontanisht, po e ka qenë organizu me mirë. Edhe është zoti që tjetë nga pala armikit, Sërbi. Po, dyshimet jenë që gishtin e ka ngëri shqiptartë, ndaj ti. Dhe më rënë pas shumë sene. Dhe është zëti që unë mendoj që du të besoj që ato vrasje ka që dhimshme. Nga kolonel Ahmet Krasniqi, Jemal Mustafa, shumë figura tjera, këti vendit që i ka kontribu me dekada të janë një pjesë e skenarit Sërbis dhe mos të janë dorë e shqiptarit për përfitime politike në situatat të caktume, ku ne po e konsolidojmë një shtetë. Nuk ishte bashkë e rasishme edhe në djenja, ku krahi luftës që u thyrë fill mas luftës, nuk i fitoj zgjedhjet. Se populli kishte ende frikë, ishimi me një fjallë pa njohër, edhe për vetë popullin tonë, se ajo që ka u zhvillu në luftë, një pjesë në edhim, por një pjesë, populli jonë ka vujtë shumë qëtë luftës. Ne ka pasë raste kur mira masakra i në bon, edhe ushtria jonë s'ka mujtë me ardhë në dimë të poplit. Dhe tështë këtu jenë shumë gjëra ndishme. Dhe unë mendoj që këtu duhet të zbordhen nga ne. Jo gjithmonë të agjujmë fojnë, na i ka bo Amerika, po na shtynë Amerika me zërë me votu, po na i bon Amerika këto, po na i bon Amerika, nuk ndalën me kërku drejtën tonë, as me kërku mbrojtjen e vendit tonë, e as teritorit tonë. Ajo është aleat historikioni dhe ne kem ditë më ju qasë si politike e Kosovës në përgjithsi, ku meritat më të mojë e ko, për mu personalisht, presidenti Rugova, ajo është themelu si këti shtetit, dhe ne po vazhdojmë rrugës ti, nëse e lujmë. Të është mu vjen mirë se edhe kryeministri aktual pi përdorë fjallorin e ti politik dhe pi shkon të vori penderat si president. Kanë kalu shumë sene që neve jemi tani ma të relaksum, por unë po besoj që duhet të zbulohë. Duhet të dihet së të mësohet historia drejt dhe vërtet. Se pse u vra Ministri Mbrojtjes, pse u vra Qemal Mustafa, pse u vra Tahir Zejma, pse u vra ajë tjetëri, pse u vra Gbytyqi, një lider që i fitoj zgjedhjet dhe popullet dojnë me festu. Me ta, nga kush u vra? Nga Serbia, nga Shqiptari. Nësë u vra nga Shqiptari, hajde mërbur. Dilë këtu. Vrasjën e Gbytyqit veqe kemi e personin që dhe i ka vra. E po... Ajo është... Bu, ne po këthemi në fillem, Emanuel, që e thashu mëhere, pa afsia e gjysis tonë dhe e kësaj qeverie, ka bo që edhe faktorin ndërkomtar, që unë së du mi besuat në raportit dikmarit, hiqë, thëmë, jo, pse, aj, a, që i shtek, se mu më dhamë si shqiptar, si luftetar, së du me posë, hiqë, së du më denu më hashim thasin, këtë rast, du më honë, tamon,
ushtor, edhe komandant, që shë ka thonë vetit, let prezentohet, ta mund, po let tjeti hapë, mos të kryon mjegëll të vendit. Dhe të të nëse është nga faktori dërënputar, kusht për integrim në bashkësinë evropiane, duhet mu denu edhone, u denu kryeministri i Kroacisë, për korupcion ai. Do të më pastru këtë sene, edhe të në Kosovë, në pastru në Kroaci, në pastru në Bugari. Krejt, jënë pastru edhe është vendosë një sistem ligjor para se një shtetë të aderojnë në institucionin ndërkombëtare. Kërkesa jo në ukonë vazhdushme që ne si shtetë i ri në konsolidim e si për sa ma shumë të antarësomi në institucionin ndërkombëtare. Për arsye se, e thash edhe ma heret, ne jemi në kufim me disa shtete që asë që tash së najdojnë të mirën, asë ka më najdisht kur asë një herë, dhe unë asë një herë të jafoli. Sërbijës, asë kur së në të jafoli, për farë dush atë se ne kemë dherë gjatë. Gjatë për këtë vend. Dhe sëmë nuk i lejohet asë një liderit politik me bon politika ditore për alënas një interes. Këtu, për shumë, pikrisht ka fjole kolegu të ponë që me këto qeshte nuk duhet më morë faktori vendor. Ka shumë emocione. Gjithmonë shijet dorosit e kundërshtari politik. Motivet e këtyne gjonave mund tjenë nga më të ndryshmet. Unë para 2-3 vite që kam shkuat një analizë, një shkrim, një kolumne me titull Departamenti i Gjashtë. Fatmiri duhet me ditë qëka është kjo. Në kuadër të shërbimit sekret sërb ka ekzistuar e ashtu quajtura Shesto Deleni, që është marë vetëm me likvidimin e kundërshtarëve politikë e që ka vepruar vetëm bazë të urdhrave të kreut matë nëllët politikë. Këto dhona së di keni në mediat sërbe dhe kanë dalë nga gjykimi që është bo përbrasjen e tentima tentatin ndaj Zotit Drashkovic edhe ndaj atentatit ndaj Ivan Stambolicit edhe Rade Bulatovicit edhe disa zyrtarve të lartë të politikë të asaj kohë. Kjo si pas medjave sërbe ka qenë një ekip i përbom për gjithsejt 15 personave cilë kanë marë rogë nga institucioni i sigurimit sekret. Edhe për te ka ditë vetëm kryeshefi dhe më onë i shërbimit informativ i sekret të asaj kohë edhe kryeshefi për teritorin e Beogradit. Rade Markovic nëse nuk gabë. Nuk gaboj. Edhe do të thotë këta edhe personat cilë që në marrë me këto aktivitete kanë figurua në liste në të punësuave të shërbimit sekret sërb vetëm si personat teknik, paka shumë. Do të thotë me të merën njerëzit me emocione me këto qështje nuk qënë kërkun. Tu duhet të merët unë me kam krejt respektin edhe krejt ndoj edhe emocionet me te, por unë mendoj se kjo është prap një arsye që edhe krejt shërbimin informativ në është të Kosovës, edhe krejt strukturën politike mos me fajtësua për diska që ka mujtë edhe mos me konë hesin djeni të pjesës më të madhe njerëzve, ose ndoshtë edhe nuk ka qenë fare në djeni jasë të atyre për cilë të ka pas dyshime publike në media tonë. Kështu që këto e njona me cilat merën shërbime profesionale dhe cilat duhet të jetohen nga struktura profesionale ndërkombëtare edhe cilat pashtu kanë neutralitetin emocional në këtë rast edhe nuk do të hupen ko me dyshime cilat nuk kanë bazë vetëm se thojnë ajë nuk umë dënë dhe ka mujtë me vodë diska tilë, po do të merën vetëm me deklarata konkrete, me fakte konkrete
nëse diçka e tillë ekziston, sepse siç dihet edhe sot e kësaj dite ende nuk janë sqaruar të gjitha zonat në Serbi për veprimtarinë kësaj organizate, mbrenda organizate faktikisht. Që ka qenë shërbimi sekret serb. Falem pak të Zoti Sholli. Zoti Sholli thatë më herë se ky tribunal po themelohet vetëm për të hetuar lidhje me akuzat e cilat janë brenda raportit. Fillim mirë edhe Eu Leksi, të mashtu vetëm si veshkus, pas taj filloj dhe izgjeroj remat dhe dekte veta. A më nëse dhe tribunali cilë do të themelohet, akoma nuk pedim që si do të shuhet, mështë mashtu, do të vazhdoj të jetoj edhe rastet e tjera të cilat ndodhen, shumë rastet në dhe të dhe pas shlufës. Këto vjen dy vjen, nëse Parlamenti Kosovës e miraton vetë tribunalin, kështu janë thonjet edhe të Baumhammer, kë ambasadori Gjerman, para do ditë dhe një deklarat gjerë, e besoj që ajo shumë informu mirë, që besa edhe Klifi, ambasador britanes, po edhe zhbogarja, tha para do ditëve, që nëse ju e miratoni në kuvend, këtë punë me 80 vota, me 2/3, atëhere mundësia që ti po e vullnet tonën, po kalzo vullnetin për themelim, atëhere kemi pas disa mundësi që ti jesh i kyçin edhe vetë, dhe unë besoj që nuk kish me pas zgjerim përveç raportit Dick Martin. Po të njëtën kohë po na thoin që nëse ju nuk e miratoni, atëherë kena mja uquajt tribunal, se në këshili sigurimit e formot tribunal, në këtu bëhët si gjukatë speciale, edhe përse t'yve nuk e di ku e fort dalimi mes t'yve në qështeve, se para gjukatës kur dirë si njëjtë si ajë si kë, por këtu ka mundësi të zgjerimit të hetimeve edhe për raste të tjera. Kështu e thojnë edhe ambasadori Gjerman, edhe Britanez, e që besa edhe zonja Gjekopsën e ka thonë këtë punë, e tha edhe zhbogari, e thonë edhe gjithë. Dhe nëse jena kështu në këtë situatë, po kopna vetëm 30 sekunda në te që e tha zotin ura rrëth vrasjeve të pas luftës, kryesisht njerëzve të lidhës demokratikët Kosovës që ka ndodhë. Edhe mbla për shtypje kjo s'po duhe me besuhe që edhe nëse ka bu shqiptari, ishala ka buaj e ona tjetër në këtë formë, e tha. Dhe gjë krimineli o kriminel qoftë sërbë, qoftë shqiptar, qoftë rëmë, qoftë nuk e di qka. Ka pas dhe na i kjena disa raste për disa njerëz që kanë vrarë njerëz të lidhës demokratikët Kosovës, e që jenë shqiptare, që jenë burg, ose disa i nikë. Nuk jenë këtu. Dhe mon, dere sa une po të kuptoj, për kështu me shiresht po të kuptoj pse po e thuhë. Pse po e thuhë. Por, a i ndërkomtare, për dhjetë ty nuk pikresht për këtu e sene, nuk të kuptoj në i ty kështu. Edhe, për shamë është ajo i cila i thëtë fjallët dhe i thëtë gjonat është të sisjen. Do të më mësua dhe na me i thonë si ajo. Nuk kem halë pa i thonë ashtu. Për shikojnë, nëse gjukata ndërkomtore vjen për fundim se Zotin Krasni që kam vrua sërbë, as kush nuk do të denohet për atë punë. Po jo. Sepse aje ka qenë luft, aje ka vrua një kolonel, një oficer të armikut të vetë në luft edhe. As kush nuk do të përgjegjet për atë punë. A i ka qenë aksion luftarak, aksion me urdhën dëmonë nëse ka qenë i tit, edhe për te nuk do të përgjigjet asë kështë. Uvra Ismail Hajdarja, unë deputet i Lidhës Demokratikë. Uvra kërëtori këtinës, a i shabanë në djeri. Jo dhe shabanë mërë, dhe një tjetëri uvra, dëmonë, dy kanë qenë klinë. Po kërëtori këtinës. Shabanë mërë, ju djegë, ju ka djegë trupi. Pas taj është jënë vrasit që i përmenë kjo. Vrasin bëjmë në kështë. Gjithashtu dhe për zotin Enver Maloku, që është vra para lufte, flitet, ka shumë elemente për cilat s'fëdu me hi në këto sene, po flitet. Ne duhet me i thonë këto gjona për me mujtë marë të vërteta. E vërteta në kohë që... Kjo është rast kej tjetër. Kush do që ta ketë vras? Qoftë sërët, qoftë shqiptarët, është një vepër kriminale, dënuashme, dëmonë me ligjën të dëmëtarë, sepse nuk ka qenë i personi armatosin, nuk ka qenë pjestari informacionet. Kriminelli nuk vajtë. Ajo kriminelli. Kjo është tjetër me rastin e zotit. Edhe mirë është na vetë me iqë. Unë i falenderoj shumë që... Me iqit në shetësh. Ishit në emisionin Valamon Lashov, shpesej të akume edhe në debatët tjera, në emisionet tjera. Shikus të ndëruar ka që ishte saj për këtë emision të sotë, unë i falenderoj gjithë juve për vëmendje, të mërkurën tjetër do të takuheni me emisionin e radhës të Valamon Lashov. Natën e mirë dhe minë beqë.